Shtetet e Bashkuara përmes ambasadorit në Prishtinë Jeffrey Hovenier kanë shprehur sërish mbështetje për përpjekjet e kryediplomatit europian Josep Borel dhe të dërguarit të posaçëm Miroslav Lajçak në procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Full-throated American support for the EU facilitated dialogue. SBA ka besim të plotë në Bashkimin Evropian, në ndërmjetësimin e dialogut tek përfaqësuesi i lartë Borel dhe përfaqësuesi i posaçëm Lajçak, si zbatues objektiv të kësaj politike. Dhe këtu nuk dua të flas me fjalë. Është rëndësishme për të gjithë aktorët në këtë proces se të pranojnë procesin në të cilin janë dhe të luajnë poker me letrat që janë shpërndar. I pranishëm në edicionin e dytë të samitit të paqes dhe demokracisë mbajtur në Prishtinë, Hovenier ritheksoi se ardhmja e Ballkanit Perëndimor mbetet në institucionet europiane dhe atlantike, por sipas sti. Mungesa e përparimit në dialogun Kosovë-Serbi mund të ketë pasoja jo vetëm për këto dy vende, por për gjithë rajonin. But a failure to advance, a failure to achieve. Dështimi në marrëdhënien e marrëdhënieve të normalizuara është dhe mbetet një pengesë e madhe për avancimin e këtij rajoni në institucionet evropiane dhe euroatlantike, me të gjitha pasojat shoqëruese, jo vetëm për Kosovën dhe Serbinë, por për gjithë rajonin. Në datën 14 shtator, kryeministri i Kosovës Albin Kurti u takua në Bruksel me presidentin serb Aleksandar Vučić me ndërmjetësimin e Borel dhe Lajçak. Takimi përfundoi pas sukses për sa i përket marrëveshjes së arritur mes tyre në shkurt të këtij viti. Kurti ndërkohë akuzoi Lajçak për pozicionim kundër Kosovës dhe një anshmëri.